Se unë ja kam fajnë, po jo më plakë se se ja kam unë fajnë, ka veta jo. Qa janë të budalishe? Së mbaj përgjesi fare. Va, va, va! Va, që i fsharo, që gjëtë që një arve të unë. E, di gjëtë? O ju të famshmet që dritë një bëthën TikTok. A ka mundësi? Se si bëjmë do të asë voiceover. I bjenë që... Sigur s'ka lezat. Ku je, ma ku je? Ku je? Trash! Për shëmbull, ja po t'jap një shëmbull. Se ti e do me shëmbull, për shëmbull. Unajnati, unajnati nuk i ki, këtu ndori, deri në orën 3, deri në 4. Këtu më keni, këtu. E, të përshpirt, mua së meritojnë. Mua së meritojnë ta plera, mua më meritojnë një bos që më mamë plëndorës. Po, po, një bos që të më mbaj plëndorës. Don't worry, honey. She's pretty. So if you don't text her, somebody else will. You are very beautiful butterfly. Ta bina i pordhën t'u zana si thua ti. I love you, Gogo. You are very beautiful butterfly. Ta bina i pordhën t'u zana si thua ti. I love you, Gogo. Për ma, sa. Që ka pos matë malë? Matë malë, stresi no. Rokë. Jep i stresin. Nuk ka absolutisht asgjë të keqe për ta bërë kaq të madhe sa e bëni ju. Ua, që ka ndodhë më? Që ka ndodhë? Kush të murë më? Kush të murë më? Se e di si bëni ju. Ngritu nervat, sa më janë ngritu nervat, ashtë i kush të... Shtë drejt, me shtë drejt, shtë drejt, hyrë në i gjenë, a i që më ka dhe mu adresën një dhe Instagram një dhe... Qa thot në rezotë, se më dhe më koka, si jabë do të shpjegim. What does Taha Karan mean, please? It mean, keep going, you're gonna win. Taha Karan! Thank you! Ska në vëtë i edhe shtjashtu? Jo, po ti jatë me gjithë kravatë. Po me përshmi të bujë, mjetë me gjithë kravatë, mirë po i bëmë. Kris, din ka thona, Kris! Dil ka thoma! Dil! Wow. Ta arri njeri u deri këtu për një... O gjigant, ne nuk i lujmë fjo këto fenomen. Ne ta nxjerrim gojen, në kejtë të mgatrumë, o gjigant. Shpresa li të vdese fundit, më thua të taroj. Dhe në i varë në jetës, e diti ku do të takoj. Do se ne u deshëm. Sa keq po duhet si mas po shtrin me t'listu E meriton një traftare Me t'angula shqiqare Se un lojta për ty Po t'i doje dikon që shet zemrën për pare Bësha, bësha la, fëp njëre Bësha la, ti me shpirë, bësha la Sa e bukur jam për sot nuk e dido me thë nuk Sot nuk i flas me goj, mos prisni që të kthej komente. Sepse janë bërë shumë interesante këto kohë, janë bërë shumë seksi sot. Kur të flas, kisha lutë më bërë shumë serios, edhe më shumë serios. As mos më ndërryj, as mos më zgërdi kur flas. Ndjesë, ta bojmë diskutimin serios. Moj i pore, moj i pore, ti kërejt i bote, ne bone kore. Kicked a prod on the fire track. Voti e zonja vetes, qohu në këmpë, Vudja një dy shpulla kokës tate, thiri menjes, shife vete në pasqyrë, se sa vlen ti,
sa vlen jeta jote. Më zemë. Të e du po me zemë. Letrat e banorëve drejtuar vetës shkaktuan shumë lot dhe të qeshura. Graciano ka te i kaluar limitet me Heidin. Ti s'ke dignitet, ti s'ke karakter, ti e turpshme. Me këtë është rriesh, me Fationin, me Romeon, apo me këtë tjetër. Në banjo të rrisa, ty e ke vëndin. Kush do të shpallet finalisti i dytë me Siulit dhe Meritonit? Zemrat e mia! Votoni, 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 këtoni të qonim në finale. Një hap largë gjysmë finales, Big Brother VIP të martën në drejtimin e Ledion Liqës në Top Channel.